Avion rikthehesh në Bukuresht, a pret që nesër të deportosh me Kosovën kundër Rumanisë? Patjetër që e pres Arlind dhe jam qyrë me thonë shumë i emocionum që jam këtu me Kosovën dhe shpresoj që shumë shpejt a bëj edhe deputimin, por pse jo mos a bëj edhe një deputim më ndër ashtu që bëra edhe me Rapidin, ku shënova 2 gola në deputim. Shpresoj që të jetë njëjta gjë edhe me Kosovën dhe shpresoj që nesër dalim pas e barë nga kjo fushë dhe ti marrim të pikë që janë shumë të vlefshme për neve në vazhdim të këtyre grupeve që pse jo të mos kualifikohemi edhe më tutje në Euro 2024. Po më intereson të di mendimin tënd për futbollin rumun dhe për kombëtarin e Rumanisë. Futbolli rumun, them drejtën, ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë sepse luhet një futboll jashtëzakonisht i hapur edhe luhet me shumë ritëm. Unë jam përshtatur jashtëzakonisht mirë me të gjithë bashkëtarët dhe se themi edhe ligën sepse për dy ndeshje shënova 4 gola dhe shpresoj që të vazhdoj kështu dhe të mos ndalem dhe të jetë kjo ecuri edhe më e madhe për mua. Për kontorin e Romanisë i kam përcjellur, por jo edhe aq shumë. Një disa lojtarë që luajnë edhe në ligën e Romanisë, po ashtu edhe portieri që është nga ekipi im, ka një kontore të mirë. Ata luajnë si themi vojnë 100% që në çdo ndeshje, por shpresojmë që ne nesër tim pushtim ata dhe pse mos ja marrim 3 pikë. Pas ndeshjes me Zvicrën, Vedati tha që Albion Ramani është kandidat me madhësi rekordin. A beson që më ndjatë pishë rekordin me ta? Po, pa tjetër që du të me hime një synim që ta bësh, sepse po nuk yre me atë qëllim, është të vështirë. Une, nërë pa tjetër që kam qef të thuja atë rekord, pse jo të mos të ndimoj ekipën sporit, të ndimoj ekipën në objektiva, dhe gollat, po ashtu edhe me eleve dati me ndonë si unë, sepse aji kur nuk ka menduar që të bëhet gëna shenuzin, do shta ma e mirë, por vetëm të ndimoj ekipën dhe ato statistika vetëm shkojnë edhe duke u rritur. Suksese nesër. Faleminderit shumë.